Mos përfundimin e afati rrugës Fier Vlorë ka përplasur në Komisionin e Ligjeve opozitën me Drejtorinë e Përgjithshme të Rrugëve. Nënkryetari i Komisionit Fatmir Xhafa, i cili drejtoi edhe mbledhjen e Komisionit të Ligjeve, tha se rruga Fier Vlorë duhet të kishte përfunduar me kohë dhe kërkoi arsyet se pse përfundimi i saj po zvarritet. Besoj se drejtori Toma duhet kam përshtypjen që duhet të ishte shumë i mirë kuptuar me deputetët. Edhe nuk ka çdo qasje militante në komisionin kuvendor të ligjeve nuk është korrekte. Drejtori i Përgjithshëm i Rrugëve Andi Toma deklaroi se arsyeja e vetme e mos përfundimit të rrugës është problemi i shpronësimeve. Ka ngelur fare pak për përfundimin e kësaj autostrade. Deputetët kanë debatuar edhe pas konstatimit të deputetit Tahiri se kjo rrugë ka nisur që në periudhën e qeverisjes socialiste. Për rrugën e Fierit kurrë ka qenë rruga Fier Vlorë po të pyet, jo për bypass. Po pikrisht pra jemi për bypassin e Fierit. Po ti tash do na tregosh për çfarë jemi? Un po të pyet, zoti tregon për çfarë jemi. Po, je serzi. Të lutem më me edukat, lutem. Ti tregon edukat, por sa po më thekë nga turën e ditës. Mund të marr një përgjigje për jush, po pyes për rrugën Fier Vlorë. Mund të japësh një informacion? Këtë pyetje kam unë. Ju më kam një pyetje sepse gjykoj që të lutem. Sepse fal. Të lutem, më fal, fal. Po ta shpjegoj unë çfarë lidhje ka. Duhet ta dalë jashtë në fundim, duhet. Jo, pra jo. Ta shpjegoj unë çfarë lidhje ka. Sepse këto segmente rrugore nuk mund shihen si të shkëputura. Nuk mund shihen ose unë të paktën nuk i shoh të shkëputura nga rrjeti i rrugëve. Komisioni i Ligjeve miratoi me konsensus projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes së Huas ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Bershit për financimin e projekteve të bypassave të Fierit dhe Vlorës. Kredia që vënë në dispozicion Bersh është 53 milion euro.